Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një vlog të ri. Po e hap vlogun tani. S'kam gjeruar pothuajse asnjë gjë. Sot është dita që do heqim të kapsen, edhe më duhet të bëj video, por nuk është se jam shumë në humor për të gjeruar, se do t'u tregoj pastaj. Tani po shkojmë te klinika. Edhe erdhi momenti që të shohim rezultatin. Domethënë, jo tamam se ai do një muaj të duket edhe më shumë. Po gjithsesi do duket forma e re humbëstime. Kështu që shpresojmë të ketë dalë ashtu siç e pres. Edhe babi me Loganin. Logan që do të rri me babi në krah. Dhe makina që s'të hapë rrugë tek vijat e bardha. Momenti është shumë pritur, ë? Okej. Oh, wow! Sot shumë e bukur. Tani s'është. Shumë e bukur. Faleminderit. O zot, unda ime. Ka të vocka? Wow, shumë e bukur këtë dalë. Ta me ndash që të ullet, akoma, të vejnë vete. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Exact. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ju lëpshin duar. Exact. Hajde ba. Dëgjoj që si do të presi edhe një herë. Ba. Hajde. Hajde. Si ke të njëri? Shikoni, para dhe pas. Dhe kështë të kishtë. Dhe, për mua më dhe rrasi me një kohë. Unë e më shumë dhe të kam të bëllit. Po pra, pra, dhe është para dhe pas, shumë për një të njërit. Ah, se bukur. Bërë së një, më të shumë e bukur. Që ta mendosh komplet kjo edhe bjeri. Fill kak. O, sa e bukur. Original si që ke është për profil. Original. Shumë e lakë e vogë. Po do ullet kjo e ndje, e do vi të pjesa e harku të më thënë. Pak fare këtë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Shumë e koma, shumë e ndje. Ja, është se vidhë. Hajde qik drita ime, qarki. Hajde qik. Hajde qik. Isha ke moj. Para që duk tu, folë. Fërkoj, fërkoj. Luna. Luna. O, drita ime. Bravo, kama, shumë që për njerë. Loga. Koko. Loga. Ma për për përsa që për mbjullë sëti. Ajde, ma për. Ka që të dhe orë, të shi, a tre fare. O, ka të dhe ma gjurë. Pas një dite shumë të lodhshme, tani po gjej pak mundësi për t'ju folur. Kjo video duhet ishte një video të qoheshi me entuziazm të madh, au, iu, të bëshim gati, të ishim super
jo se jam e lumtur, po duhet isha edhe të tregoja një çik atë lumturim pak më shumë. Por nuk është ashtu, pse? Sepse mbrëm gjithë natën e kam gdhirë me loganin me 38 temperaturë dhe sot në mëngjes 39.7, gati 40 temperaturë. Dhe si që mora me bijame, nuk e di që ditërisht si u vesha kështu, mora roba direkt që kisha aty gati edhe nuk e kisha fare mëndjen, vajtëm direkt e kurgjenca. Logan ishte shumë keq, e vizituam, pasi pritëm një gjysore radhën atje, e vizituam edhe doli që ka goxha ftohje të rënd. Unë nuk ka kam thënë, po që kur kam ardhur, loga ka qënë me temperaturë, qëto ditë. Në fillim mendova se do të kishte nga dhëmbi, edhe pashë që i doli një dhëmbë, kishte tre copë këtu për para, dhe i plasti dhe tjetëri i katërti, edhe thash okej, temperaturën e dhëmbëve. Edhe pse loga nga të gjithë dhëmbët që në ka në gojë, dy ose tre herë ka pasur gjithsej temperaturë. Si përfundim, doli që ishte pjesa e ftohjes. Do me thëmë, pavarësisht 2-3 ditë kaluan se ashtë të mba temperatura e dhëmbëve, 2 ose 3 ditë së të banë më shumë. Vashtoj të kishte akomet, nuk është se kishte nga mëngjesin në darkë apo tërë natën pa pushim. Niste, pushonte, ule ngrije e këshu. I jepja, sigurisht kam shurupin e vetë këtu që kam dërguar nga Anglia edhe për të mos janë ndruar ilaçin, ose s'ka ilaçe plot këtu. Por, kjo është arsyeja dhe pse videot e mia kanë qenë çik të shkurtra, çik ndoshta video pa lidhje, nuk është se kam xhiruar shumë klipe, nuk e kam pasur fare mendjen për të xhiruar edhe për të bërë super video edhe për të dalë shumë e kështu, se gjatë gjithë kohës Logan do ishte me temperaturë. Për sa i përket hundës, ky është rezultati. Nuk është rezultati final, sepse sigurisht do ulet akoma, do bjeri kjo këtu. Këtë këtu e kam totalisht e ejtur. Kjo këtu do bëhet e vogël, nuk do duket fare si që kam patur, do me thënë. Dhe pastaj pjesa tjetër që më pëlqen shumë, diçka që nuk dija dhe ma than gocat sot, është që këto paint që kam nga jashtë do hiqen, do shkoj të marrë, jo të hënën ose të martën për t'i hequr, unë mendova që edhe këto do t'i përfithë të lëkura, njësoj si ato të brëndshmit. Por jo, këto do t'i heqë, më than. Dhe sigurisht e pacientët që nuk ka nevoj për të bërë mbylljen e vrimave, kjo prerja këtu nuk bëhet se nuk është e nevojshme dhe ata pacient që nuk e kanë nevojshme këtë gjë, nuk kanë fare asnjë lloj shenjë tek hunda e tyre që kanë bërë operacion. Edhe kjo është shumë gjë e mirë. Në profil është e vogël, mua më pëlqen, ka dalë, domethënë është diçka shumë natyrale, nuk doja hunde ekzagjeruar, un kam edhe fytyrën e gjerë, është çike i dur tani fytyra ime, po unë e kam fytyrën e gjerë dhe nuk do më shkonte një hund shumë e imët, shumë e vogël, nuk do gjaja mirë. Dhe për këtë arsye, okay, doja një hund të vogël, po jo të ekzagjeruar dhe natyrale dhe është ashtu siç e kam dashur, thjesht duhet të mendojmë që do bjerë entja dhe nuk do rri kështu sigurisht. Nuk kam fare dhimbje, ajo gjë që hoqi nuk ishte fare dhimbshme. Më bëre një pastrim atje se i kisha hundët të bllokuara, akoma i kam të bllokuara, flas me hund. Më bëra një pastrim, u çlirova atje, o zot, më rafryu, më kënaqa. Pak më vonë më bllokua përsëri. Do përdor vetëm atë sprayin e madh që është me ujë deti. Ndërsa atë tjetër më than mos e përdor më, kurse ky spray është i mirë sepse sa herë spray na qert ti zhbllokon, të bën shumë mirë dhe unë sot nuk e kam pasur mendje dhe nuk e kam bërë fare. Kështu ja goca. Tjetër gjë, Logan për momentin është mirë. Është okay, prap kishte temperatur kur erdhëm në shtëpi, fjeti një 2 orë ose 3 orë të mira, edhe prap kishte temperatur, prap 39.6, a diçka e tillë. Tani është mirë, i ra temperatura, e ka marrë çik vetëm për të ngrënë, nuk është se ka ngrënë shumë, vazhdojmë të mos ham, por të pak të kam pirë lëngje, çik amit, çik komposto, ka pirë dhallë, s'kishte pirë në njërë dhalë dhe po pi dhalë, i pëlqen shumë. Me të ngrënë nuk jemi fare mirë, po shpresoj që të pi lëngje. Kjo ishte arsye, do më thëmë pëse nuk kam pasur shumë oreks, shumë nerva për të gjiruar. Edhe sot dhe dje nuk kam postuar video, për sot shpresoj që të postoj një tani, po e bëra një munges gjatë i vlogmasi,
Edhe kjo ishte arsyeja. Domethënë gjëja e fundit që përmendoja ishte videoja. Tani edhe pak do ta postoj videon dhe jam duke edituar edhe videon tjetër që kisha të xhiruar, po s'kisha mundësi ta editoja në mënyrë që të mos kemi mungesa. Çfarë do aty ti? Kjo është ai çuni që na ka bërë zbori gjithë këto ditë. Xhan, tash është mirë, tani është top fare. Surprise! A, dhe një foto në të përshim? Por, është e ejtur. Mëmen që i kishtë të drejtë, dhe të një ka bërë një. E ka bërë si hark? Por, që është akoma ejtur. Ska rënë ejtja. Do bjeri, komplet kjo që është e gjerë këtu, do bëjtë e vëtëke. Po, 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 po. Edhe kur e prekë, e ndjej atë kockën, a nuk e di diçka të çuditshme këtu lart. Mos do ka punuar në kupë. Patjetër, që aty ka nisur ajo deri poshtë. Me ditë trafik. Ah, po. Do të dëshim direkt, sa do të jesh ajë të çeshme. Po. Edhe nuk është kështu lart. Ma mbante ajo, ai likoplasti që kisha këtu, ma mbante si të ngritur. Është okay, ja, drejtun. Kokën. Ti më shpreson tjetër. Nëjse se. A, po. Po, hunde re, baluke të reja, tjetër një ripa. Më tha që duke më e vogël të shi. Nesa hëngrëm darkën, hëngrëm byrek me gjithë që unë kisha nuk e di sa vite pa ngrën, edhe ishte bërë fiksi ato byreket e vegjël që kanë qëtë dikur 300 lekësh që unë disja për ata. Edhe, me që se te disa video, mami bërja të mbëllësirë është dhe të lejtë, që i themi në nga në tona. Unë plasë shumë e hundë. Problem është nga... Ja me blokuar, he, ja me blokuar, po s'kam që të bëj. Jo shumë e bezdishme edhe unë s'podoroj do të po që të bëj. Dhe, me që se ju e pëlqyet shumë, kishte disa goca që donin qik masat e përbërsve. Që që do në i thuash qik? Pa tjetër. E para ju përshëndes njerë, për juve të gjithë që ndishni për kanalin e vajzësime. Dhe, po, them recetën, pse jo, edhe të tjera në që se dëshironi. Receta e shëndetlijes është 6 kokravez, të pak të ne këshu e bëjmë ne nga përmeti, 6 kokravez, një gotë sheqer, që i përzijem, si që i patë do me thënë, vetëm do të them po, recetën, sepse video në patë se si bëhet. 6 kokravez dhe njëherë, një gotë sheqer,
një vazo me recel qershie. Ne nuk i jedhim mjalt, po i jedhim recel qershie, ne kështu e bëjmë. Po, përveç, mund të jedhësh një recel tjetër për shembull apo më shumë shkon me qershi? Ne na duket më shumë shkon me qershi, më i shijshëm na duket me qershin. Arra sa të dëshironi, ju e pat që unë kisha bërë mbi 500 gram arra të grira. Pastaja, tek mjeli, do hedhi, më falë, gjalp edhe gjalpin, një, dy filxhan me gjalp të shkrirë. Mjelin do të apërzije me një lukë kakao, me një lukë sot. Mjel kemi 3 gota. Për këtë masë, që them. Ok, Marta. Edhe njërë të mjel. Pse? Ta, shpërishë. Bol, bol. Ok, hajde. Logan, hajde. Na gacmej Logan. Na gacmej Logan. Ha, dispejt, dispejt. S'me lera atë Logan. Se na ndërpreu një qik Logan. E lap të mjeli? Mjel, 3 gota mjel, 1 lugë kakao, 1 lugë me sodë. Bëjmë përzierjen e vezëve me të gjitha ato që thatë. Atje më falni edhe një gotë me kosë, sepse kosë e bëm pak më të shkrifët. Bëjmë përzierjen e të gjithave, pastaj hedhim pak nga pak mjelin, por kur bëjmë të përzierje, mjelin me masën që kemi bërë, do të bëjmë jo shumë elastike, sepse shëndetlia kështu e do. Dhe si, kur të... si masa që duket e videoja, po, duket ajo shumë qartë. Dhe kur të hedhim të gjitha këto, ti kemi përzier do një recetë, do të thonë sekreti i kësaj recete është një maj luge limontos. Siç e përdorim. Ne pastaj e hedhim në tepsi, e pjekim. Nuk ka ndonjë. Për sa i përket pjekjes, ne nuk pjekim asnjëherë me gradë kështu. Zakonisht i shikojmë me sy. 40-45 minuta për ta parë. Zakonisht. Për ta parë është e pjekur apo jo, e provojmë me një kujnë dhëmbësh. Po, siç do. Me thënë në fillim soba e nxehtë, pastaj e ulim normal. Dhe për këtë masë që thash, kemi 3 gota sheqer. Me thënë për sherbetin? Për sherbetin. Dhe mbulojmë pak me ujë. Sheqerin, jo në një masë kush e di të madhe ujë, se gjithsesi sherbetin patjetër që të gjithë din ta bëjnë. E pjekim. Dhe del. I heq, e bëjmë të dyja të vakta dhe pastaj e hedhim sherbetin atë. Shpresoj të shpërqej. Që edhe unë kur t'jem atje do të bëj dhe vetë. Se kisha atë idenë që ushë dhe t'li, sa do të bëhet, gjysëm dite, ajo ishte pas 20 minuta për të përgatitur të gjitha bashkë. Ishte shumë e thjeshtë, më thamë, edhe del shumë e mirë. Edhe më falni se kisha emocione si për herë të parë që isha të këtë kanali. Kështu që bëjni ca komplimenta edhe nxjerrni çik emocionet. Që të dalë më shpesh. Ashtu dhe. Tani, ne do bëjmë, do lajmë çunin, se ka ditën për të hequr këllirën sot, plus që ka djersitur edhe ka nevojë për një dush, dhe do ta mbyllim video këtu duke shpresuar që ju ketë pëlqyer dhe ne do shihemi te video tjetër nesër. Mirupafshim.